Fëmia 3 vjeç harohet në autobusin e shkollës, vdes pas disa orësh në diell. Një fëmijë 3 vjeç humbi jetën brenda një autobusi shkolle pasi u harua nga drejtuesi i mjetit brenda tij. Një dramë vërtet u konsumua pas një shëtitje një qendër në Houston, të Texas SHBA. Fëmia u harua nga drejtuesi i mjetit për shkak se mendohet se ishte në gjum. Drejtuesi i mjetit e parkoi autobusin, por duke qenë se temperaturat i kaluan 40 gradë, brenda mjetit u nxehen edhe më shumë duke rezultuar vdekje prurse për fëmijën. Babai i voglushit shkoi për të marrë fëmijën rreth orës 18:30 pas 3 orësh që mjeti ishte parkuar dhe fatkeqësisht për të voglin nuk ishte asgjë për të bërë. Drejtuesi i mjetit që shoqëronte fëmijët në ekskursionin e së dielës u shoqërua në polici.